Kjo e dielë në Francë shënon raundin e partë të zgjedhjeve parlamentare të cilat mund t'i kushtojnë presidentit Emmanuel Macron, qeverisjen e ti, dhe t'ja kalojnë pushtetin ekstremit të djathtë për herë të parë. 29 milion votues me të drejtë vote të zgjedhin 577 deputet të asamblejës kombëtare. Sondazhet tregojnë se francezët po e marrin seriozisht votimin me pjesëmarrjen më të lartë të pritur për një çerek shekulli, ndërsa ata vendosin nëse do t'i besojnë politikbërjen e brendshme të vendit, tubimit kombëtar të ekstremit të djathtë. Kjo parti e Marine Le Pen kryeson sondazhet me 33 deri në 36%, e ndjekur nga një aliancë krau të majtë dhe qendrisët e Macron, por sistemi me dy raunde e bën të vështirë parashikimin se si vota popullore përkthehet në vende në parlament. Kandidatët që fitojnë më shumë se 12.5% të votave të hedhura në zonat e tyre zgjedhore kalojnë në raundin e dytë me 7 korrik. Edhe pse parashikohet të jenë në krye të votave popullore, e panjohura e madhe është nëse tubimi kombëtar mund të fitojë një shumicë absolute prej 289 vendesh ose më shumë në asamblenë kombëtare. Sondazhi i fundit i publikuar të mërkurën nga IFO parashikonte se ajo dhe aliatët e saj do të merrin 220 deri në 260 vende. Jordan Bardella, kreu i ri i tubimit kombëtar, ka premtuar të trajtojë çështjen e emigracionit, sigurinë dhe koston e lartë të jetesës, duke përfshirë një zotim për të ulur në mënyrë dramatike taksat mbi karburantin, energjinë elektrike dhe gazin. Por partia është tërhequr nga disa premtime si ulje e moshës së pensionit në 60 vjeç. Në vendin e dytë në sondazhe është një koalicion i majtë që quajnë veten Fronti i Ri Popullor, duke u referuar Frontit Popullor Original, që luftoi lëvizjet e ekstremit të djathtë dhe fitoi zgjedhjet franceze në vitin 1936. Antari më i madh i koalicionit është Partia Socialiste, udhëhequr nga 44-vjeçari Rafael Glucksmann. Fronti i Ri Popullor ka zbuluar planet për të rritur pagat e sektorit publik, për të vendosur kufi të çmimeve për ushqimin, gazin dhe energjinë elektrike, për të ulur moshën e pensionit në 60 vjeç dhe për të rritur masat për të luftuar ndryshimet klimatike. Ai thotë se do të paguante për rritjen e shpenzimeve publike përmes një përzierje taksash mbi korporata dhe të pasurit. Për t'ju kundërvend të djathtës ekstreme socialistët, një parti kryesore krau të majtë që ka qeverisur Francën në të kaluarën, ka bërë aleancë me të gjelbrit dhe grupet e tjera të majta, duke përfshirë komunistët dhe partinë France Unbound. Udhëheqësi i France Unbound, Jean-Luc Mélenchon, 72 vjeç, është i njohur për populizmin e tij të majt, pasi kandidoi dy herë për president. Por ai është bërë gjithnjë e më radikal dhe përçarës kohët e fundit, duke trembur disa votues të pavendosur. Partia e koalicionit qendror të presidentit Macron, Renaissance, është e treta në sondazhe, që kur u rizgjoll për një mandat të dytë në vitin 2022, duke humbur shumicën e tij absolute në parlament, Macron ka përdorur dekrete ekzekutive në vend që të kaloj në për parlament për të miratuar masat të shumta, duke përfshirë një reform të diskutueshme të pensioneve që rriti moshën nga 62 në 64 vjeç. Dhe gjatë kësaj kohe, Macron nuk ka qenë në gjendje të lëkund imagjin e të qenit arrogant dhe pa kontakt me njerëzit e zakonshëm, shprehen analistët francezë.